Unë jam Flamur Shale nga firma Focus, strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucern. Dhe japim sim online në matematikë, kem ditën e martë 18 korrik 2021 dhe jem të detyre nr. 3A. Dhe kem një person cili përset lëngjet e frutave. Dhe thonë lëngjet e frutave të freskt. Edhe dhe kjo do thot kur shkon aty ble lëngjet e frutave, lëngjet e frutave F i merr një rabat prej 20%. Kjo është informata e parë. Dhe kërkohet për saj do thot pagesa, nëse pagun aty për aty e jo me dhe jo me fatur, do thot i merr edhe 5%. Dhe në fund ta i pagun 501 frank e 60 për do thot ato lëngjet e frutave, i merr disa litra aty tash. Dhe pyetja është sa ka qenë çmimi inicial. Fillojmë kështu. Kjo shkon dhe merr një sasi të lëngjeve të frutave. Dhe sasia e lëngjeve të frutave, do thot kushton 100, mund të krijojmë këtu një tabelë për apo kështu. X, ka shkuar me ble lëngjet e frutave dhe ka paguar X franga. Dhe i merr 20%. Do thot lirim, në lirim, i bjen 1 minus 0.2. Dhe do thot kështë qmimi ri, po e thrasëm ke qmimin e ri barazi ypsilon. Por pas i pagun, do thot me aty për aty, dhe nuk vanohet në pagesë, i thët ai shqitja, po shqitja i thët, këshurë ti do i merë dhe 5% lirim, dhe e shkrum të 1 minus 0.05. Dhe kjo është bara zi me 501 frank e 60. Dhe thët kjo është formula jo. Ne tani kem dy opcione. Dhe thët këtu është këtu e ndjerimet të cilat i merë edhe i kem këtu e shkrujmë këtu pak manal dhe të thëtë këtu është qmimi inicial x pas ta i merë minus 20% lirim dhe thëtë qmimi këtu është x 1 minus 0.2 dhe këtu e merë edhjer 5% lirim dhe thëtë nëse thujmë kjo është qmimi pasaj ypsilon këtu barazi ypsilon pasaj këtu kemi ypsilon barazi apo 1 minus 0.05 dhe kjo rezulton në 501.60 dhe thot këtu është qmimi fundit këtu është 501.60 tani është pyetja so ka qenë qmimi këtu dhe so ka qenë qmimi këtu. Në fakt, mas këtu një 5%, kështu duhet me shkru. Këtu mas 5%, qmimi është 501 frank e 60. Kjo është korekt. Dhe pyetja është, sa ka qenë qmimi para këti lirimi? Në duhet pak ma shumë ban. Që të kemi këtu ma... edhe jërë pra. Po shkojmë në treg dhe po blejmë lëngje frutash. Qmimi atyre lëngje frutave është x. Sot për sot këtë qmim. Dhe ne po e marim këto me 20% lirim. Dhe thotë qmimi po bjen në x herë 1 minus 0.2.
Po thojmë kjo është barazi me ypsilon. A, po japim një emën 3. Dhe, pastaj, do të ti marim edhe 5% lirim, sepse po e pagum direkt, aty për aty. Do thotë këtu e kemë pastaj ypsilon barazi 1 minus 0.05. Dhe kjo është barazi me 501 frangë 60. Do thotë këtu është çmimi 501 frangë 60. Dhe pyetja është sa është çmimi këtu dhe sa ka qenë çmimi këtu. Për me kalkulu direkt x-in, ani mund të kalkulujmë direkt x-in duke përdur këtë formulë këtu. X barazi, jo, po, dhe të kështu, e shujmë këtu. 501 frang e 60, barazi me y herë 1 minus 0.05, dhe y-in e zamencojmë me këtë y këtu. Dhe kjo rezulton direkt në, do të thotë, këtu e shkruajmë tani x herë 1 minus 0.02 herë 1 minus 0.05. Do të thotë po e zamencojmë këtë term këtu. Dhe kjo është barazi me 501.60. Edhe mund të do të thotë pastaj të kalkulojmë këtë ekuacion. Për tjetër qysh, fillojmë, e kalkulojmë herë këtë termin këtu para se me zbrit për 5%, do thotë shkruajm. Y herë 1 minus 0.05 barazi 501.60. Dhe kjo është barazi y edhe këtu minus apo kështu. 1 minus 0.05 është 0.95, do thotë. Y herë 0.95 barazi 501.60. Pastaj i pjestojmë të dy anët me 0.95. Dhe kjo rezulton me y barazi 501.60 pjestu për 0.95. Dhe kjo është 501.60 pjestu për 0.95. Kjo është 508. Dhe të qmimi këtu ka qenë 528 fra. Dhe tani duhem me ditë edhe sa ka qenë qmimi para lirimit 20%, shë? Do thot, ka qenë 528 fra, edhe ka rrë qmimi për 5% në 501 fra në 60, e cilat i kemë pagu. Dhe më herët, para 508 që ka qenë edhe 20%, do thot, është ka zbrit qmimi për 20%, do thot, ka qenë edhe më i shtrajtë se 508. E kemë ekuacionin tjetër këtu, x barazi 1 minus 0.2 barazi y, ndërsa y është 508, do të thotë zamencojmë y me 508, dhe këtu kemi x, 1 minus 0.2 është 0.8, i pjestojmë të dy anët me 0.8, dhe kjo rezulton e x barazi 508 pjestu për 0.8. I bjen 660, do të thotë çmimi inicial ka qenë 660 franc. A kështu kalkulohet kjo? Dhe thot, po bjen çmimi për 660, kemi ato lëngje frutash, për çmimin, disa litra po i blejm tani, dhe aty lexon 660 franc dhe ai po thotë ke 20% lirim. Dhe thot, i paguim vetëm 80% për kësaj, kontrollojmë 660 herë 0.8 është 660 herë 0.8 është me të vërtet 528. Pastaj zbret çmimi edhe për 5%, do thotë paguajmë vetëm 95% të çmimit 528, do thotë e kalkulojmë këtu. Pas 508 herë 0.95 dhe kjo rezulton në herë 0.95 me të vërtet në 501 frangë 60, dhe thot që shka është korekt. Kjo ka qenë metoda me dy hapa. Metoda direkte është me kalkulu direkt këtë ekuacion këtu dhe i kemë këtu.
x here 0.9. Më shumë të 0.02, po është 0.2. X here 0.8 dhe here 0.95. Barazi me 501.60. 0.8 here 0.95 janë 0.76. Sot e kemi të x here 0.76 barazi me 501.60. I pjestojmë të dyant me 0.76 dhe kjo rezultane x here 0.76 pjestu për 0.76 barazi me 501.6 pjestu për 0.76 largohet kjo term dhe kemi të x barazi 501.6 pjestu për 0.76 dhe thot rezulton në 660. Mirë.